Dita e premte, si pas SHMU, do të jetë në ndikim të kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet të jetë kryesisht i kthjellët me vranësira të pakta kalimtare gjatë orëve të mesditës. Era do të fryjë me drejtim nga veri perëndimi me shpejtësi mesatare deri në 7 metër për sekond, por e cila hera herës për gjatë vijës bregdetare do të fitoj shpejtësi deri në 10 metër për sekond, transmeton Shiko.news. Valëzimi në dete pritet të jetë i ulët i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat e ajrit parashikohen në zonat malore, temperatura minimale 16 gradë Celsius dhe maksimale 27, në zonat e ulta 18 deri në 32 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare nga 19 deri 34 gradë Celsius.